Mirë, ne në fakt e kemi diskutuar, deri diku e kishim parashikuar se çfarë do ndodhte në ndeshjen mes Zvena Zvezdës dhe Young Boys. Duhet të kemi një foto në këto momente për të parë imazhet e shfaqura në stadiumin e Zvena Zvezdës gjatë ndeshjes së djeshme me Young Boys. Është ky imazhi i shfaqur është Stefan Nedeljković me shumë mundësi duhet të jetë ai. Ish tifozi. Piesa po drejtues nuk e di ultrasve të Cervena Zvezdës, diçka që ne prisnim. Ne kemi diskutuar që prisnim ndoshta edhe më tepër nga tifozët e Cervenës për mënyrën se si kanë arritur. Thirrjet kanë qenë skandaloze. Thirrje ka pasur pa dyshim, por tani zakonisht në fakt ka pasur që prej një rregull të vendosur nga UEFA që kur ka parulla, kur ka thirrje të ndryshme, kamera nuk duhet të filmojë në pjesën e tifozëve, ndaj janë ato foto të cilat publikojnë nga mediat, publikojnë nga gazetarët. Natyrisht ne i prisnim reagimet e tifozëve të Cervena Zvezdës dhe jam i sigurt që nuk mund shmange. Nuk e di se çfarë do të bëj UEFA, vjon ti shoh dhe vjon të jetë prezente sepse delegat vëzhgues nga UEFA, nga Qeveria Evropiane e Futbollit kanë në çdo ndeshje. Çuditërisht nuk e dim se çfarë shkruajnë në relacionet e tyre, por ajo që ne mund të konfirmojmë është se situatën po e përkeqësojnë më së tepër mi këto thirrje. Vrite, prite, shqiptarit mos ekzistojë, Kosova është Serbi, kanë qenë disa nga thirrjet tashmë janë bërë të përsëritura. Shiko, e reja, dikush do të ishte, nëse UEFA me inventim. Këto thirrje tani thuaj se duket sikur janë bërë legjitime në çdo stadium, qoftë në Europë, në Serbi nuk e diskutojmë, po edhe në Ballkan, në Europë, kudo që luajnë, madje edhe ku nuk luajnë, por atë po thoja edhe po mendoj, si shpjegohet që të dërguarit e UEFA-s, të cilët janë me shumicë në ndeshje të tilla, ata kur ka rreshtje shiuve ne kontrollojnë që të jetë gjithë parametrat dhe kur ka thirrje të tilla, thirrje që natyrisht ka pa, nëse zgaboj ka lojtar shqiptar tek Young Boys që dy prej tyre dhe të shohësh me këtë situatë, domethënë dhe UEFA prap nuk bën një reagim, të paktën ta gjobizë skuadrën e Cervena Zvezdës, ashtu siç i kemi parë ato reagimet monotone do t'i quaj on të UEFA-s, reagime shumë thjeshta kur duhet të merret pak edhe me këtë çështje, megjithse siç Klopp humbi shpresën se do të përsëritet ndeshja mes Tottenhamit dhe Liverpoolit, ashtu shumë për shpresa edhe tek UEFA se do të marrë një vendim të duhur për këto thirrje, për këto situata të shkaktuara. Mirë.